Baroja Sigurisht, Jehapta, do e bëjmë. sigurisht, unë e thash që interpretimet tani janë edhe të ndryshme, edhe brenda shqiptarëve janë interpretime të ndryshme sa i takon marrëveshjes së orit. Dikush e interpreton që gjuha shqipe është zyrtare, dikush e interpreton që gjuha shqipe është zyrtare dhe Pasi zyrtarëve edhe ju do ishit kënaqur me zgjidhjet që i kemi. sipas vlerësimeve të Bashkimit Demokratik për Integrim, gjuha shqipe në Maqedoni, duke u bazuar në marrëveshjen e Ohrit dhe në Kushtetutën e Republikës së Maqedonisë, është gjuhë zyrtare. Dhe një gjuhë që flitet në organin, në institucionin më të lartë, Liçbonë, siç është Parlamenti i Maqedonisë, nuk mund të kontestohet a është zyrtare apo s'është zyrtare, dhe s'dokument kjo çështje, dhe tash varet nga implementimi dhe varet nga edhe nga faktori shqiptar, fundi fundin varet në Maqedoni, sepse akoma njerëzit tonë nuk janë të vetëdijshëm për të arritur atë të cilat i kanë shqiptarët në Maqedoni në drejtim të gjuhës. Po e marr vetëm një shembull. Merrni kamerat, syrin e kamerave të juaj dhe shkoni nëpër institucione, në gjykata, Tetofe, Gostivare, Struge, Kërçove, e shihni të drejtën çdo gjykatë e ka që të jetë edhe në gjuhën shqipe, dhe atë nuk e bëjnë. Më thot, edhe na duhet të jemi autokritik. Edhe na duhet të jemi brenda ekzekutivit, ju duhet të reagoni njerëzit e juaj. Po unë me shkop në krah, unë nuk mund të vi të detyroj. Po ju vetë keni njerëz për rreth partisë, jeni e madhe, jeni parti në pushtet. Sigurisht, sigurisht, disa herë janë bërë apele dhe që po e shfrytëzoj edhe emisionin e juaj. Po apeloj tek të gjithë ata funksionar, po apeloj tek të gjithë ata njerëz të institucioneve që janë ta shfrytëzojnë maksimalisht të drejtën e tyre të garantuar me kushtetut dhe maksimalisht ta shfrytëzojnë këtë të drejtë. Mos metet një drejtë e pashfrytëzuar, sepse shumë çka kanë arrit shqiptarët e Maqedonisë dhe leti përdorin ato të arritura që i kanë, dhe çështja e gjuhës mbetet një derë e hapur akoma për të avancuar matutje. Mirë, do më thënë nuk mbyllet me kaq çështja e gjuhës. Nuk mbyllet. Nuk mbyllet. Nuk e shihni sikur këtë çështë duke bërë vëmëroje me ju? I propozon këto tre ligje, interpretimin autentik të ligjit për amnesti, këtë ndryshim të vogël, teknik, të ligjit për gjuhën, dhe këthimin e ligjit për përdorimin e flamurit, në seanca parlamentare pa u formuar qeveria, të mbyllë këto ligje, dhe në 4 vitet e arshme, Gruevski dirigoj Bëdin dhe Bëdia të luaje ashtu si shdo në Gruevski. Me atë që dhe mbyllë gojë, se unë i kam kry punë që i keni kërkuar ju. I plotësova tre kërkesat e juaja tani, do veproni ashtu si them unë. Po, kanë qenë kërkesat tona këta, kanë qenë kërkesat shqiptarëve. Dhe kujtë si ka marrë menja që pa u kriju qeveria e re do futen në seans parlamentarë dhe parlamenti i Maqedonisë do filloj punën me Shqipen dhe me Flamurin. Shka do të realizoni pas të mbyllën të qështje për juve? Drejtim. Në 4 vitin ashtë. Akoma shumë pun ka për të bërë. Disa herë na flasin për antarësim në NATO. Qa do dhe me qështjën e statusit të familjeve dhe ishme statusit? Punë e vështirë është antarësimi në NATO. Sa u takon në qështje së invalidve dhe të familjeve që kanë humbur të afërmit e tyne, të familjeve të dëshmorëve, ne kemi një marrëveshje e cila duhet të realizohet, do thotë konform ligjeve të vendit. Jo, këtë marrëveshje kemi shumë më herët, e kemi pasur. Mirë, po s'është realizuar? Por, jo, pjesërisht edhe realizohet, edhe është realizuar, ka grupe pune, por shkoni, merrni kamerat e juaja dhe shkoni në Tetovë se Bashkimi Demokratik për Integrim, kur ka qenë në pushtet 2002-2006, ka ndarë 15 banesa për familjet e dëshmorëve, dhe 2006-2008, kur PDSH-ja ka qenë, i ka ndarë 20 banesa, po ka dhënë aktivistëve të partijak. Dhe unë do kisha kërkuar nga televizionet, nga mediat, le t'i bojnë krahasimet e tilla, dhe gjithmonë jemi përkujdesur për këto çështje, gjithmonë kemi punuar, sepse është pjesa më e ndihshme dhe nuk do të mbetet keq dhe nuk do të mbetet jashtë trajtimit. Ne do të flasim pak edhe për zgjidhjet kadrovike që i bëhet. Gjeni filluar me futbollin, jeni seleksionues. Ne vazhdo tek çështja e flamurit, sepse abrogimi i flamurit nga gjykata kushtetuese ka qenë një vendim skandaloz që ka mund të
të prodhoj edhe konflikt ndër etnik, por është në nga gjuar ajo situatë, dhe kjo është një arritur e madhe e bashkimin demokratik për integrim, që e rikthen me disa ndryshime kozmetike, sërish në përdorim flamurin shqiptar. Mendoj ndryshimi kozmetik që flamuri shqiptar duhet jetë më i vogël se sa ishte. Jo, flamuri shqiptar nuk e përcakton. Aty shumë se madhësia duhet jetë më i vogël. Flamuri shqiptar është i përcaktuar se sa janë dimensionet e flamurit shqiptar dhe të drejt as unë as kërkush nuk ka as ta zvogloj as ta zmadhoj flamurin shqiptar. Do thotë flamuri shqiptar është ai që është dhe dimensionet e flamurit shqiptar janë në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë se sa janë dimensionet e flamurit. Edhe pas atyre dimensioneve do të jenë gjithë atë ku do përdoret. Edhe kështu. Flamuri kombëtar shqiptar ka ato dimensione të përcaktuara me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Dhe çështja e interpretimit të ligjit për amnesti nuk është një çështje e vogël, sepse ju e shihni që i tërë rajoni i Ballkanit Perëndimor që ka qenë në luftra, thot po përballen me situata të rënda të kësaj natyre. Kjo ka qenë edhe vendi i shtetit ndana e jo, palës Maqedonës, e cila nuk ka pas vullnet për ta mbyllur, nuk është as çështje e lehtë dhe nuk është as çështje e vullnetit të maqedonasve të mos. Jo, mos. Ata kishin pas vullnet dhe kishin mbyllur, ata ju kanë mbajt peng. Jo, unë di me sa jam përballë edhe me komunitetin ndërkombëtar, edhe me gjykatën e Hagës, dhe ju nuk e dini që unë do thotë edhe kam qenë edhe në trajtim edhe në biseda të tribunalit dhe shumë bashkëluftarë të mi, apo. Nuk është as që çështje të lehta për të cilat me një të rënd të lapsit edhe mund të mbyllen. Do thotë çështja e interpretimit autentik të ligjit për amnesti është një sukses sepse prodhon stabilitet, prodhon afërsi në mes të komuniteteve, pajtim në mes të komuniteteve dhe parlamenti e verifikon, e vërteton atë që ka votuar në vitin 2002, kur është sill ligji për amnesti, sepse unë kam një sër njerëzish që ndiqen, është një procese të hapura, dhe jam balafaquar gati që sa ko, gati 8-9 vite që bënë që unë balafaquar me një situatë të tilë, kështu që përfundimisht këj problem edhe mbyllet. Thamë, filluam me sport e vazhdojmë, ju jeni seleksionues, ju jeni treneri i ekipit, bëtë përzjedhin në njerëzve që do ullheqin ministrisë që ju takojnë, bëdi, është kjo ekipi më i mirë që ka bëdi ja? Në BDI ka shumë të mirë, edhe unë si selektor që kam qenë nuk e kam ditë se cilat lojtarë dhe në cilat numra ti vendosi. Sepse të gjithë janë që mund të jenë qëndërsulmues, edhe janë ekipi shumë i mirë, ekip që ka përgatitje profesionale të gjitha fushave dhe mendoj që do të jenë një ekip i sukseshëm. Pse bëhet lëvizjet, pse degraduat Abdulqim Ademin, hoqet nga zëvendës kryeministri, ka bërë gabime, dhe vendosët në ekologi dhe e rikthyet në skenë së Vishnu Se Xhaferi. Në bashkimin demokratik për integrim nuk ka as grada, as degradime. Por ka veprimtar, ka punëtor, ka funksionar, dhe varsisht prej situatave, ashtu edhe bëhen lëvizjet. Kërkush nuk ka lind të jetë vetëm në një pozicion të caktuar. Por her do të luaj me numër 9, her me 11, her me 3, her me... Pse Fatmir Besimi, Ministër i Mbrojtjes, nuk do ishte më mirë ndoshta të jetë dikush që ka dalë pikrisht nga fronti, nga lufta, vendoset në Ardigaster? Pikrisht se zduam luft dhe kemi quar një djalë të ri që të punoj ma shumë për pacën dhe të punoj ma shumë për integrim. Jo, nuk ka qenë qështje emrash dhe nuk ka qenë qështje refuzimesh, absolut, por ka qenë qështje... Përmes medjave të afër të tyre vëmërë dhe fëmëneja shumë qartë dha sinjale se ata nuk do jenë gatshëm dhe nuk do të përënë njës njëherë në një ish komandant të vendoset. Unë nuk e di se si interpretojnë, po të gjithë komandantët kanë qenë funksionar të lartë dhe janë. Mirë, po janë në digasterit sigurisë, si që është mbrojtje pasi që për herë parë. Nuk kemi bërë propozim në e, se po të bënë shte propozim sigurisht që cilin do. Për e tyne kanë qenë Ministrit Mbrojtjes, kanë qenë Ministrit të Punëve të Mrenshme, ka qenë në sigurimin e shtetit kanë punuar. Që të gjithë.
komandant të ushtrisë qëllimtare kombëtare. Ato t'i kapi me numra tani, më thotë të gjithë kanë qenë funksionarë të lartë të shtetit. Më thotë që kanë qasje në dokumentacionet jo për përdorim publik. Më thotë jenë të pajisura me kartela për të patur qasje në informacionit të mbrëmshme të shtetit. Do thot, atë kartel dhe ato pajisje që i ka presidenti, kryeministri, ministri i punëve të mbrëmshme, i kam pas të gjithë funksionarët e Bashkimit Demokratik për Integrim në sigurim të shtetit, në ushtri, në polici, në të gjitha fushat. Po doni edhe me emra, që nga Gzim Ostreni, shefi shtabit që ka qenë, deri tek Hasbilika, Fatmir Dehari, Talat Gjaferi, që ka qenë zëvendës minister i mbrojtjes, Nazim Bushi, Sadulla Duraku. Një gjë që ka ranë në sy është se mrenda vjes parë në ekzekutiv nuk ka përfaqësues nga Kumanova. Pse Latanosh? Kumanova. Bashkimi Demokratik për Integrim nuk është bashkimi mahallave. Edhe nuk më bëm përshtypje, thot Kumanova, Struga, Kërqova, Dibra, përherë kam patur ministra, Tetova, Gostivare, thot nuk i kemi parë. Kështu është bë ky formacion, kështu i ka rënë, por nuk jam parë se prej nga është, sepse këta që zgjidhen, nuk zgjidhen për të punuar për Qajirin, ose për të punuar për Sarajin, por zgjidhen për të punuar për të gjithë qytetarët e Maqedonisë, dhe si ministrat e Bashkimit Demokratik për Integrim si shqiptar kanë përgjegjësi edhe para komunitetit vet përpara shqiptarëve. Meritat e Musa Xhaferit, tjetër sërish zëvendës kryeminist, apo fakti që nuk ishin në listat për deputet Musa Xhaferi, Fatmir Besimi dhe Abdulhakim Ademi duhet të patjetër të jenë ministra. Nuk ka tani akrobacionet të tila në Bashkimin Demokratik për Integrim që dikush është përblet, nuk ka qenë listë për deputet, haqë se ti të zbutës pak. Ashtu bi, asë njëri për atyre nuk ishte listë për deputet. Sëpse, kemi parin, kemi konstatu që duhet të jetë ato lista që i paraqitëm opinionit dhe për kabinetin e qeverisë, kemi parë të arsyshme nga të gjitha analizat që i kemi bërë dhe jo rastësisht në një ditë më parë, o thotë, komplet lista u votu nga 120 antarë të këshillit përgjithshëm, pas një vot kundër dhe pas një abstenim që do të thotë gjithë lista propozimi është pranuar dhe kjo është mase e verifikueshme dhe të pyetet çdo antar i këshillit të përgjithshëm për të dhënë vlerësim, për të dhënë mendim. Gjatë fushatës, jemi ka fundi, gjatë fushatës, theksi veçant u vë edhe të qështjet ekonomike dhe finansat, se shqiptarët ka atë kohë në shatë marin hisën e vetë edhe nga bugjeti. Bëdi nuk arritit më rras Ministrinë e Finansave, as Drejtorinë e Tardove Publike, as Drejtorinë e Doganave. Pse? As finansat, as Ministrinë e Mbrojtjes, as e Drejtsis nuk jenë ministri që do i shërben një etnie, por jenë ministri që do u shërben qytetarëve. Dhe i tani, ministrit për kacëm, gjithësish për atë që po flasim, nuk i kanë shërbim shumë. Dhe ka program. Gjithë qytetarëve. Mirë tani, do bëjmë një emision tjetër dhe do dalim me statistika. Mirë, do të bëjmë, nuk është problem, ne jemi këtu. Investimet ose... Unë pyta konkretisht, pse nuk mori BDI-a asgjë nga këto drejtori? Për deri sa nuk ka filluar akoma punën e re Fatmir Besimi, e thirni në një emision dhe të ju shpjegoj ju dhe qytetarve dhe thotë se nuk është e vërtet që në proporcion budgeti dhe të mirat materialet të shtetit nuk ndajnë, mund të tani me 1%, me 2% plus minus të ketë, por në barë hapsirën, ku jetojnë shqiptarët, dhe të është bërë analizë të për... Dhe në basë asë analizë e ku këtë duhet se s'ka nevojt jetë shqiptarët në të pozitë? Jo, unë i përgjigjem pytjesuaj, se nuk ka patur ndarje të drejt të bugjetit. Dhe unë them që kjo nuk qëndranë. Sepse ka patur ndarje
plus minus tash mos më kapni për fjalë plus 2% plus 3%, por unë nuk dua tani të hyj dhe të numëroj të gjitha objektet të rëndësishme.